Kjo është bujtina e parë në Mirdit e ngritur nga Pal Biba me bashkëshorten sipër qytetit të Rubikut në një kodër mbi kish ku pamja është mahnitse dhe vizitorët vendase të huaj e kanë kthyer në shtëpinë e tyre. Kryesisht vijnë nga vendet nordike, Gjermani, Zvicër, Francë, Austri, turist nga Japonia. Për të nxitur zhvillimin e turizmit nuk kanë munguar dhe projektet e financuara nga Bashkimi Evropian në bashkëpunim me qeverisjen vendore dhe vetë investitorët. Tashmë ka një strategji në promovimin e turizmit me botime e goida, ku testohen tendencat e zhvillimit të këtij sektori dhe ato se çfarë ofron Mirdita mikpritëse për vizitorët vendas dhe të huaj. Shumë kemi organizuar kurse profesionale në qendistari veshë tradicionale, në kursin e pirografisë punimi me dru, shërbime turistike apo dhe goida turistike. Edhe bashkia Mirdit nuk ka reshtur kur në punën e saj për të mundësuar mbështetjen dhe zhvillimin e turizmit si burim të ardhurash dhe punësimi. Kjo është një iniciativë normalisht e bashkisë, por edhe shumë institucionës tjera që puna ndimojnë dhe janë kranesh për të promovuar turizmin si një mundësi për të zhvilluar Mirditën. Në projektet e bashkisë në bashkëpunim dhe me qeverisjen qendrore janë dhe shumë investime që synojnë përmirësimin e infrastrukturës, e cila rrit në radhë të parë cilësinë e jetesës së banorëve vendas, por dhe të turistëve që po e vizitojnë gjithnjë e më shumë Mirditën.